Du një çmenduri, du. E kuptove ti si fitova Toyotën unë vetëm nga që hypa. U zgërdallosa sipër, rrezikova jetën. Këtë, kjo duhet. Aman i që këto se e bosi me mjekër. Po duhet të kemi prime, duhet të shkëlqej. Po. Gjithsesi për këto informacione dhe po të më tradhtosh ti thush, unë do t'i marr përsipër gjitha pasojat e dashurisë, siç i kam marrë deri tani. Mirë Ahmetit i shpirt. Show must go on! Show must go on! E ka thonë ai shkreti. E ka thonë. Po se morëm seriozisht ne. Do e bëjmë, do e bëjmë oh, show, do e bëjmë. Oh. Se kam qejf kur thot vendin e saj nuk e zë askush, a thu se është në i kolltuk i rezervuar. Tavolina e rezervuar në restorantin tim. Oh, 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 lepurush. I propozova sot Borës për lidhje. Po më tha jo, tha se, më tha jo, tha se kam frikë se kujtojnë që jam lesbike dhe ngel pa martu përjetësisht. Unë nuk po di, nuk po di. Ua, sa to që ka duhet të më gjë.